Adoleshentët konsumojnë pije alkolike jo vetëm në vende private, por edhe në lokale, madje edhe gjatë orëve të ditës. Ata mund të blejnë lehtësisht pije alkolike edhe në dyqane, madje fare pranë shkollave. Fenomeni shqetësues haset jo vetëm në Tiranë, por edhe më gjerë. Një pjesë e adoleshentëve thonë jashtë kamerës se konsumojnë pije alkolike gjatë përditshmërisë së tyre apo fundjavave të argëtimit, por ka edhe nga ata që pranojnë këtë pavarësisht pasojave në shëndet. Po 18 vjeç, domethënë, edhe frekuentimi i klubeve shumicën e kohës për atë bëhet. Që nga një ranë edhe klientela mund vi më e zgjedhur mbi 18. Alkoli është normale, domethënë, s'është se ka bërë kryeministri vetëm sot, ka qenë gjithmonë. Kryeministri Rama ka paralajmëruar ndryshimin e ligjin për konsumimin dhe tregtimin e alkoolit. Bazuar në këto ndryshime, nga janari pritet të ketë masa ligjore ndaj lokaleve ku shërbehen pije alkolike për personat nën 18 vjeç, madje edhe masa që shkojnë deri në mbylljen e këtyre subjekteve.